Deshat e plus thot rreth syrit të tret, sepse na kanë thënë që syri i tret përmendet në Kur'an. Mos u merrni me njerëz të çmendur. Mos u merrni me njerëz të çmendur. Zoti i ka dhënë një ju dy palë sy, sytë e ballit dhe sytë e zemrës. Kush i thot ka të tret, ju rend, ju gënjen. Syni i zemrës nuk do të thotë që një ju shef, po nuk kupton dritën e Zotit tek zemra e njeriu për të kuptuar të vërtetën nga pavërteta, hakun nga batili.